Kandidati demokrat për kryetar bashkije në Tiranë, Halim Kosova, pati një bashkëbisedim me të rinjtë me moderimin e aktorit të njohur Julian Deda. Duke u përgjigjur disa pyetjeve, Halim Kosova ka folur për konceptet e tij për Tiranën, për çështjet e mpreta të punësimit të rinjve, por edhe për familjen dhe Facebook-un. Shqipëria. Vend që duhet bëjmë të pamundurën ditë, bëjmë nga diçka që t'i androjmë çik fytyrën. Rini. Pjesa më vitale e çdo populli, nga e cila merrin pulse për të ardhmen e vendit. Facebook. Facebook-i më detyron me këtë përgjigje. Familia. S'ka gjë më të shtrenjtë se sa familia për çdo njeri. E para fundit Tirana. Tirana është një qytet i dashur për çdo njeri që banon këtu, po jo vetëm kaq, se s'bën Tirana mund ta quajmë pa frikë kryeqytetin e gjithë shqiptarëve kudo që banojnë. Të cilit duhet të bëjmë gjithë përpjekjet tona të hapim mundësitë që projektet madhore të përparojmë dhe në mënyrë urgjente të shikojmë çfarë nuk ka shku në të mirë të qytetarit, çfarë ka ngecë, të dhëjmë diagnozën mbi hallkat që e kanë pengu këtë lloj rrugtimi, sepse mbetet kryeqytet pavarësisht nga emri metropol dhe europian, shumë për të bërë që vërtet ta meritojmë këtë lloj emri. Kandidati Halim Kosova është ndalur edhe në rëndësinë dhe fuqinë e votës së 21 qershorit. A keni ju një program për punësimin e të rinjve me qytetin tonë? Faleminderit. Unë kam gjithë këtë ditë që po bëj një tur në për lagje, në për qytet, kur e shikon se sa të ri të dalin përpara paradite, është mbështetje, po është dhe keqardhje. Do të uroja që kur të vija më pas, mos më dilit ka shumë njerëz për të më prit paradite, po të ishi të gjithë të zënë me nga i vënë pune. Kjo vizit që unë bëjë në përlagje, më kanë ndihmu shumë për të pa nga afër dhe për të prek problemet. Dhe çdo lloj problemi i hedh në tavolinë dhe i grumbullum nga një shtab i madh, ndërton një strategji të cilën rreth datës 20-22 maj ne do ta shpalosim dhe do ta shikoni që do të jetë shumë i prekshëm, shumë konkret dhe me një vizion shumë të qartë për të ardhmen që gjithë bashkë do ta realizojmë. Komunikimi drejt për drejt me qytetarët është një bindje, një çelës suksesi për kandidatin demokrat Kosova. Kjo është shumë e rëndësishme për gjithë dhe këtë kam pas si moto se e ndjej vetë që mos mendo për një ditë, mendo për 4 vjetë, duke mendu ditë pak më gjatë, se do të japim një pamje tjetër qytetit, politikës, vendit, Shqipërisë. Gjatë gjithë kësaj eksperiencës si drejtues i një institucionit, kam fituar një përvojë dhe kam pas sa e vlefshme është komunikimi direkt me pacientin, me qytetarin, me familjarin dhe këtë se s'bën do ta transferojmë bashkisë sepse është çelës i suksesit për mos me lëndu njerëz dhe me bë atë që duhet në kohën e durë.